u distancuar në një farë mënyrë dhe duke deklaruar se nuk mund të kërkoj dorëheqjen e dikujt në krye të një institucionit pavarur, si që është Banka e Shqipërisë dhe guvernatori Fulani. Kam të ftuar sot në studion e Ora News për diskutuar për këtë çështje, por edhe për të bërë një lloj analize të zhvillimeve ekonomike, ekspertin e ekonomisë dhe pedagogun Olti Rrumbullaku. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Për të nisur me çështjen e Bankës së Shqipërisë që ka qenë në qendër të vëmendjes dhe opinionit publik edhe mediave, jo të politikës, duhet thënë në këtë një muaj zhvillime, së fundmi duket sikur u eklipsua pas një skandali që ndodhi me zyrën e punësimit në Sarandë, gjithsesi është një çështje e rëndë. Po, patjetër. Kryeministri foli që normalisht në këtë rast janë tre lloj përgjegjësish ose tre lloj institucionesh në thonjë se që duhet të zgjidhin situatën, pra është prokuroria që duhet të shkojë deri në fund, është vetë banka, Banka e Shqipërisë që duhet të marrë masat e saj të brendshme, siç është edhe tha dhe qeveria bashkë me kuvendin. Në fakt, nëse e shohim gjërën në retrospektiv, të paktën duke parë gjithë publikimet që janë bërë që nga fillimi i vitit, duket që detyrën deri në farmase për këtë situatë ka bërë një institucion që është pak në varësit të Ministrisë Financave dhe besoj edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pra duke parë gjithë të publikimet e tyre, Fondi Monetar Ndërkombëtar të pak në ka dhënë ato, besoj ka pasur në hatin që ndoshta nuk janë gjitha gjërat rregullta në Bankën e Shqipërisë dhe ka nisur një mision Shqipëri, cili është ka ardhur në Shqipëri në shkurt, ka nxjerrë përfundimet në prill dhe në qershor ne shohim përgjigjet e Bankës së Shqipërisë. Pra nuk e shohim raportin e FMN-s për Bankën e Shqipërisë, por shohim përgjigjet e Bankës së Shqipërisë janë të disa formave. Pra do përmirësojmë këtë, do përmirësojmë këtë, pra banka thotë që do përmirësojë një sër pra ai raport është mbajtur sekret, nuk është publikuar. Raporti nuk është publikuar, po besoj patjetër që ka qenë i shpërndar tek autoritetet kryesore në Shqipëri. Pra ai raport është një raport quhet i vlerësimit të vetë ruajtjes së bankës, pra si vetë ruhet banka. Kuptohet aty do të jenë zbuluar shumë problematika dhe ky ishte një raport që nuk bëhej prej vitit 2006. Pra FMN në Shqipëri ka bërë 3 herë, ka bërë në 2002-shin, në 2006-ën dhe meqense ne u distancuam pak nga FMN-ja, kuptohet edhe Banka e Shqipërisë kishte pak më shumë hapësirë të vepronte edhe pa një lloj mbikëqyrje FMN-s. Në të rast kjo shkëputje nga FMN-e ka shërbyer për ka sjell kosto në këtë rast. Ka sjell kosto ose i ka dhënë më shumë liri veprimi Bankës së Shqipërisë për të mos zbatuar rregullat. Dhe tjetra është një institucion që quhet Instituti Ekspertëve dhe Kontabilit, i cili i ka hequr licencën në fakt në muajin prill. Unë besoj se raporti FMN-s mund të ketë nga fundi marsit ose fillimi prillit, nga fundi prillit Instituti Ekspertëve i ka hequr licencën kompanisë që ka audituar Bankën e Shqipërisë këto 3 vitet e fundit. Pra, dhe kjo besoj është një lloj veprimi, mund të jetë i rastishëm, por mund të jetë dhe jo i rastishëm nga Ministria e Financave, që edhe ato kanë nuhatur diçka që nuk është funksionimi i kontrollit që ka lidhje me auditin e jashtëm të Bankës së Shqipërisë nuk është shumë. Po, a duhet të jetë kompani ndërkombëtare kjo që bën auditin apo thjesht është e sankcionuar që duhet të jetë kompani e jashtme? Janë që vjen nga jashtë. 4 kompani ndërkombëtare që funksionojnë në Shqipëri, janë kompani Big Four, quhen kompanitë më serioze në botë, por janë dhe disa kompani të tjera të huaja dytësore, le të themi që veprojnë pak si filiale. Satelit filiale në disa raste dhe Banka e Shqipërisë ka përdorur një prej tyre që është filial nga Maqedonia i një kompanie ndërkombëtare. Pra, dhe ky filial nga Maqedonia përgjithsisht ka audituar kompani shtetërore. Pra, në këtë rast mund të futen te Banka e Shqipërisë si kompani shtetërore, por nuk ka qenë i përhapur, por nuk asnjë bankë e nivelit dytë nuk ka qenë audituar për kësaj kompani. Kjo është mund ta quajmë dhe serioze. Pra, bankat e nivelit dytë vetë janë audituar tek auditorët më serios, ndërsa Banka e Shqipërisë këto 3 vite nga 2011, 2012 dhe 2013 është audituar nga kjo kompani
që tashmë Ministria e Financave, Instituti i Ministrisë së Financave, pranë Ministrisë së Financave ja ka hequr licencën për vitin e ardhshëm. Dhe këto janë disa nga arsyet sipas teje Olt që nuk e kanë evidentuar, nuk e kanë zbuluar në kohë. Që unë po them në retrospektiv, pra që ka institucione që kanë ndërhyrë, pra kanë vepruar para se të ndodhte kjo, duke unë besoj duke perceptuar që ndoshta aty disa gjëra nuk shkojnë. Nga ana tjetër vetë Banka e Shqipërisë nuk ka lëvizur fare. Pra, në qofë se FMN ka quar mision, në qofë se Ministria e Financave i ka hequr një institucion pra Ministrisë, i ka hequr licencën, vetë banka nuk ka bërë asgjë. Banka në fakt mbrohet me argumentin që skandali Vjedhja është zbuluar nga vetë banka. Po lind pyetja nga kush tjetër duhet zbulohej kur banka e ka të garantuar me ligj këtë çështje ne nuk e të nuk mund ta unë nuk e besoj. Problemi është që vetë tek banka ka qenë nëse mund ta quajmë kështu litari duke u ngushtuar. Pra FMN-ja duke kërkuar llogari, Ministria e Financave ndoshta, institucionet e tjera ndërkombëtare duhet të kemi parasysh po ashtu në fund vitit 2010 inspektoria e përgjithshme që në fakt ka një rol kontrollues në Bankën e Shqipërisë, pra zgjedhet nga parlamenti dhe duhet kërkoj llogaritë në parlament. Në fund vitit 2010 mbaroi mandati i një eksperte shumë të mirë që ka qenë në pozicion për 5 vite, pra nga vitit 2005 deri në 2010 zonja Teuta Baleta dhe pas më pas u zgjodh një inspektor nga brenda Bankës Shqipërisë. Pra, qofse inspektori që ishte deri në 2010 vinte nga jashtë bankës dhe nuk kishte lidhje me bankën dhe kontrollon bankën dhe madje ka pas paktën mes ekspertëve dihet që ka pas edhe debate apo le të themi kontradikta në të mirë të punës me vet guvernator. Inspektoria pasuse në 2011, pra 2011 duket si vit ku kanë filluar problemet. Pra inspektoria u zgjodh nga brenda bankës. Auditimi filloi të bëhej nga një kompani me kredenciale dyshimta. FMN-ja nuk ishte në Shqipëri e pranishme që le të themi të hidhte një sy edhe Bankës Shqipërisë. Kontrollet pra filluan të bëheshin në mënyrë, le të themi, jo sistematike dhe kuptohet vim në një situatë pra në gjithë këto parametra që kanë krijuar aty një hapësirë kaq të madhe, jo vetëm te thesari. Unë dyshoj që hapësirë mund të ketë edhe në aspektet tjera drejtimit të bankës, por te thesari shpërtheu kjo që ne akoma nuk e dim për masën, është dhënë një shifër nga vetë banka, por akoma nuk e dim për masën nga institucion tjetër, pra që mund të jetë prokuroria ose mund të jetë një audit tjetër i. Po ka edhe një handicap tjetër për sa i përket çështjes të monitorimit edhe vëzhgimit edhe kamerave që janë regjistruar vetëm 40 ditë me kamerat që ka tashmë në dispozicion prokuroria dhe duhet t'i kërkohet ose t'i është kërkuar kompanisë kontraktuese, pra kontraktuese së kontraktuar për monitorimin që t'i jepen serverat e plota të monitorimit bërë që nga 2011-a e në vazhdim. Pra lind hidhen pikpyetjet më dha për sistemin kompjuterik, për sistemin e monitorimit. 30 apo 40 ditët e fundit janë një pik në oqean në atë që ka ndodhë në Bankën në Shqipërisë apo në thesarën e Bankës Shqipërisë. Dhe mos harojmë edhe dyshimet që në 30 ditët e fundit, veprimet që mund të jenë bërë aty, mund të kenë qenë veprime të krijimit të provave për të bërë gati për të dorëzuar, sepse unë jam gjithmonë i mendimit që në vetë në Bankën e Shqipërisë, të paktën ato që mund ta kenë organizuar, edhe ato që kanë qenë aty të thesari, ato që janë arrestuar, në qofë se kanë qenë vetëm ato, e kanë ditur që ajo ka një fund dhe duhet në atë moment fundit të vetë dorëzosh. Pra ajo nuk, kjo gjëra nuk mund të zhdukej në eter, sepse po shtrëngoheshin. FMN-ja kishë bërë kontrol, do vinte një audit i jashtëm tjetër, nuk mund të kontraktoj më kjo kompani, duhet vinte pa tjetë një kompani serios tashmë, kjo kompani ju hoqë licenca, pra nuk mund të ishte kjo kompani që bënde 3 vjetë një të një gjë dhe nuk zbulon të asgjë. Pra dhe ndoshta më tepër, le të themi institucione kanë nuhatur diçka, kështu që ishte për mua, ishte shtuar presionit në Bankën e Shqipërisë që këto letra, këto dokumenta, këto inventar duhet ishin më tregullta, pra duhet të shpërthente në një moment. Sa përgjegjës është zinxhiri drejtues në këndvështrimin tënd që nga guvernatori, antarët e Këshillit Mbikqyrës në gjithë këtë skandal? Në mos përgjegjësi ligjore, përgjegjësi morale, duhet mbaj kush? Tani, duhet kemi parasysh gjitha këto që thamë. Gjitha këto që thamë janë
mos veprime që kanë ndodhur prej vitesh. Dhe pa diskutim që një pjesë tyre ka pas vullnet të personave në gjithë aksin drejtues që janë lejuar këto veprime. Pra, në muajin mars, FMN ka nxjerrë një raport të vlerësimit të stabilitetit financiar ku nuk është përmendur fare Banka e Shqipërisë. Po janë përmendur vetëm bankat e nivelit 2. Është analizuar gjithë kontrolli që Banka e Shqipërisë i bën bankave nivelit 2. Dhe kontrolli duket shumë herë më i mirë, shumë herë më cilësor se sa banka i bënte kontroll vetes. Pra banka nga ana dokumentare i kërkon të bankave nivelit 2 shumë herë më tepër dokumenta, shumë herë më tepër. Shumë herë tregun bankar, Mbikqyrës dhe tregun bankar patjetër. E Mbikqyrës shumë herë në mënyrë më rigoroze, vetë bankat kanë pronar të huaj, pjesa më e madhe dhe vetë kontrollohen. Ndërsa kur vjen puna pastaj në raportin e qershorit, kur Banka e Shqipërisë i kthejnë përgjigje FMN-s për të metat e veta, duken që të metat e Bankës e Shqipërisë janë nivel shumë më fillestar se sa ato që Banka e Shqipërisë i kërkon bankave në nivel 2, pra banka nuk realizon dhe detyrat e veta bazike të kontrollit të vetes, ndërkohë që tek bankat e tjera kish arrit në nivele shumë më të avancuara të kërkesës llogarisë. Dhe duhet kemi parasysh ky është çakullimi i parasë, pra emetimi, hedhja e parasë dhe marrja e parasë dëmtuar është aja e bankës. Pra është si më thënë çakullimi i gjakut, domethënë, pra gjaku që shkon nëse ne mund të themi funksionon zemra apo vrapon dot ky njerëz apo ecën shpejt apo ecën ngadal. I jep stimul apo jo ekonomisë. Ne nuk mund ta imagjinojmë që me gjakun në këtë rast bëhen pazar, me gjakun bëhen sasia e gjakut hidhet më shumë apo më pak për përfitime informale. Si mekanizëm vjedhje, Olt, në këndvështrimin tënd edhe si ekspert ekonomia, është një mekanizëm i thjeshtë apo i sofistikuar i vjedhjes këtu që ka ndodhur? Duke pas parasysh që ndërtërinë thesarit janë gati 100 punonjës, pak të në atë ndërtesën që është dhe në media, gati 90 apo 100 punonjës. Po, në Linz. Në atë repart, të pak të në letra duket që është shumë i sofistikuar e tjerë dhe kuptohet shumë staff, shumë persona që duhet të kenë detyra të caktuara, të pak të dhe ato që janë arrestuar duken që janë punonjës vjetër të bankës një pjesë për tyre. Paktën, ne nuk kemi vetëm bankën e Shqipërisë, kemi 16 banka tjera në Shqipëri, kemi 16 banka që kanë, vetëm Tiranë kanë 400 degë dhe agjensi. Në mëndën, 400 degë dhe agjensi në Tiranë bëjnë për ditë një proces mbylljes arkës. Pra numërojnë monedat, i fusin kasavorët e tjera, pra është një proces i bëhet për ditë në çdo agjensi, pa diskutim pasaj të thesaret e çdo banke, dhe pasaj që levizin parat nga thesaret e çdo banke të thesari i Bankës Shqipërisë. Pra, flitet për inventarin është shumë bazike. Pa tjetër që duhet kishte një moment kontroli qoftë vetë auditit brëndshëm bankës, auditit jashtëm, inspektorës përgjishme të Bankës Shqipërisë. Ndo është edhe të këllëshës, ne nuk e dim se sa është lejuar këllëshës që të futet të thesari. Po, pra, në qenë shumë parametra që një moment sa kam përshtypjen që KLSH-ja nuk do jetë lejuar sepse KLSH-ja në vitet e fundit nuk është lejuar nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve, jo më nga Banka e Shqipërisë që mbahet si institucion shumë më hermetik në këtë aspekt. Po, për ta verifikuar këtë ne duhet shohim ndoshta raportin e KLSH-s për kontrollin e Bankës së Shqipërisë. Por duke pas parasysh pra bëhet fjalë për procedura bazë, për procedurat të numërimit parasë, për procedurat të parasë që hidhet në qarkullimin e parasë që del nga qarkullimi, pra që digjet, dhe që këto para të dalin përsëri të hidhen pa leje ose në mënyrë informale, kuptohet, kjo normalisht vetëm brenda Bankës Shqipërisë i din tamam procedurat, por pa diskutim që ka nevojë për një pjesëmarrje të madhe të stafit, shumë persona që të ndajnë përgjegjësitë të tyre. Pra përveç atyre 10-ve të akuzuar, ti mendon se mund të ketë edhe shumë të tjerë? Po, procedurat e sakta, prokuroria patjetër që po në këtë rast po i shqyrton, por jo vetëm ato 10 persona që janë në nivelin e arkës aty stok apo thesarit, por edhe përgjegjësisë më vertikale. Pra që në këto që do të thotë Këshillin Mbikëqyrës, guvernatori Këshilli Mbikëqyrës është më shumë, nuk u flasim, është më shumë
le të themi këshillues në këtë rast, pse nuk sheh gjë, Këshilli Mbikëqyrës mblidhen. Guvernatorët e zëvendës, guvernatori i parë, të paktën ato që janë në bankë për ditë, pa diskutim kanë edhe më shumë dokumenta operative. Këshilli Mbikëqyrës mblidhet një herë në muaj. I çojnë një mal me dokumenta që me gjas nga Këshilli rreth 2-3 veta mund t'i shohin në brendësinë dhe detaje që kanë dhe kanë detyrimin për të marrë vendim. Pa diskutim që Këshilli i ka pas gjitha mundësitë që të kërkonte llogari dhe të ndërhynte në këto aspekte, pra në aspektet e kontrollit. Sepse normalisht aty duket se kontrolli po degradonte, vetë kontrolli bankës, kontrolli nga auditit e jashtëm e gjitha dhe kuptohet që është një neglizhencë edhe nga ana e Këshillit, por në këtë rast përgjegjësinë kryesore e ka për mua aksi vertikal drejt te guvernatori dhe tek inspektori i përgjithshëm i Bankës Shqipërisë. Nuk po të pyes për një rast analog në një vend tjetër europian se çfarë do të ndodhte apo edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por po të pyes nëse do të ndodhte në një bankë të nivelit të dytë këtu në Shqipëri, cilat do të ishin pasojat sipas kësaj? Kjo nuk ka ardhur, këtë do të kemi të qartë. Kjo nuk ka ardhur si një vjedhje e sofistikuar kaq e sofistikuar sa ka arritur të kaloj gjitha pengesat. Problemi është që nuk ka pas pengesa. Ka pas shumë pak pengesa që kjo të bëhe. Dhe pengesat janë hequr gradualisht gjatë rrugës. Në përmjet mos bërjes kontrole, në përmjet mos bulimit. Dhe, në një bank private që të ketë kaq pak pengesa, pa diskutim do zbuloj nga vetë, le të themi, drejtuesit e bankës, ose vetë aksionerë do merë vendim që do të largonin të gjithë ato punojës që do kishin edhe qoftë dyshuar se mund të ketë ndodhur ajo gjë. Jo që të kenë marrë pjesë apo të kenë mbyllur një sy, po edhe që kanë qenë në atë pra ambient, nuk do të ishte arritur kur në një gradë të tillë. Janë zbuluar në Shqipëri edhe vjedhje në agjenci e tjera dhe gjithë stafi asaj agjencie është treguar në mënyrë definitive nga banka, qoftë edhe kur nuk ka pasur edhe banka e kursimeve këtu, kujtojmë vjen në. Qoftë edhe kur nuk ka pasur fare faj, po vetëm për fakt të pasivitetit që mund të ketë qenë atë agjenci apo deg në mënyrë pasive pjesëmarrës në një vjedhje që mund të bërë nga një drejtues degë agjencie e tjera ose një person aty, pa diskutim është shkrirë i gjithë stafi dhe pa diskutim janë marrë masa dhe për auditorët e vetë bankës. Mund të kenë zbuluar. Por flasim për në këtë rast për vjedhje të agjencive apo degëve nga brenda. Unë deri tani nuk kam dëgjuar ndonjë rast si banka, një bankë private në Shqipëri të jetë vjedhur në thesarin e vet. Pra në thesarin e vet nuk është vjedhur. Asnjë bankë. Por në degë apo agjenci mund të jenë vjedhur. E qartë, për të kaluar në një pyetje tjetër që në fakt nuk është se të takon ty drejt për dhënë një mendim pasi këtu është rasti i politikës, i reagimeve politike që si rallëherë në Shqipëri në rastin e kësaj vjedhje duket se dhe politika është bashkuar, mazhoranca dhe opozita dhe janë bashkuar në heshtje. Në këndvështrimin tënd këtë herë si qytetar, çfarë mendon se e ka bashkuar politikën, stafin drejtues edhe sot kryeministri është distancuar? Tani, të paktën, në qoftë se probleme që ne nuk e dim tamam se sa e thellë ka qenë kjo. Unë dyshoj akoma te shifrat, për mua shifra është më e madhe. Pra mund të jetë më shumë se 713 milion. Patjetër mund të jetë më shumë sepse normalisht një kozgjatje kaq e madhe do sillte patjetër një shifër më të madhe. Por duhet të kemi parasysh që këtu është një situatë delikate, të paktën në lidhje me sektorin bankar. Pa diskutim kjo e ka ulur besimin e qytetarëve ndaj sistemit. Qytetërisht, ju tham edhe pak më parë, banka vetë deri në farmase e ka realizuar detyrën e vet, ku ndet kontrolli bankave të tjera, deri në farmase dhe kjo. Pavarësisht se ka lëshuar në vet kontrollin e vet. Njëkohësisht, në qoftë se shifrat mund të jenë pak më ndaj, edhe paniku pasaj bëhet më i madh. Duhet kemi parasysh që disa banka, të paktën jo bankat kryesore, mund të kenë një situatë, le të themi që ka nevojë për një ndihmë, një shtys vetë nga Banka e Shqipërisë dhe nga sistemi. Kështu që çdo panik
i më teshëm mund të arëndon dhe situatet, një apo dy banka dhe mund të kalonin një situatet pak më cikleqme. Kjo është arsyeja, thua ti, që në i farë mënyre... Unë besoj se janë një kombinim arsyesh, por edhe roli është mund tjetë i kombinuar me disë kuvendit paktën dhe qeverisë, si që ta dhe kryeministri, po sidomos i kuvendit në mënyrë që të paktën në mënyrë formale të evidentohet, bëhet një kontrol. I rritë për 3 vitet që kanë kaluar, mund tjetë kontrol i auditorëve të huajt kompanive që janë më serioze në këtë fush, mund tjetë kontrol mision nga FMN-ja për sëri, ose një form tjetën nga një bank partnere, le temi e huaj, qëndrojë flasim, që të ristabilizoj pak ato procese që normalisht tashmë janë cënuar në bank në Shqipërisë. Ti si e parashikon se do të shkoj kjo çështje tashmë kur është njoftuar një mbledhje radhe në fund të këtij muaji e Këshillit Mbikqyrës këtë herë për të diskutuar për raportin e politikës monetare pas dy mbledhjeve të mëparshme jashtë radhe, ku sigurisht u diskutua posaçërisht për këtë çështje. Duket se ka një, le të themi, një vullnet tashmë nga Këshilli Mbikqyrës për ta lënë në hije dhe për t'u rikthyer tek procedurat normale të punës, ndërkohë që opinioni publik kërkon përgjegjësi. Po, Këshilli Mbikqyrës mblidhet zakonisht do fund muaj. Dhe kuptohet, kjo është detyra e për muajshme në temi dhe antarëve të Këshillit Mbikqyrës. Situatat pakën, perceptimi im, qofse do të kërkoj një zgjidhje, ishte që nëse nuk do jetë një ligjëri që do të shkri komplet situatën, pra që do të ndryshoj këshillin, do të bëj një këshill të ri, do të jetë një këshill me më shumë antarë. Unë personalisht jam për një këshill me më shumë antarë, sepse afatet janë shumë gjata dhe antarët e këshillit familiarizohen me në këtë rasi që mund duket në këtë situatë që ka ndodhë, familiarizohen me guvernatorin dhe i kryojnë pak rezistencë guvernatorit. Dhe në momenti që bie rezistenca, pra këshilli është për t'i bërë dhe rezistencë, për t'i marrë vendimet më të mira, në momenti që bie rezistenca, bie dhe, letë temi, mundësia për përmisuar gjërat në këshill. Po ashtu këshilli ka një problem të rrasë, sepse 7 antarët që janë zjedhut gjithë në një moment. Pra nuk rifreskohet antarët të ndryshëm në momente të ndryshme. E qartë, familiarizohen dhe pas të kryen probleme. Po janë 7 antarë në një moment dhe 2 antarë bosh, 2 vënde bosh të cilat vetëm, pra nga 9 antarë, vetëm 2 kanë afat ndryshëm nga këto grupi prej 7 antarës. Ky është një problem në këtë rasë që ka ndodhë me këshillin, sepse duhet të ndrojnë gjithë pas 4 vitesh që i bje. Pra në 2018 duhet të ndrojnë gjithë. Së bashkë dhe me guvernatorin i bje. Pra të bëhet një këshill kret i ri, momenti që këshilli ka antarë të rinjë, vazhdimisht, pa diskutim që kryohet më shumë rezistencë, kryohet më shumë diskutim në këshill, ndërsa këtu duket si këshilli është një paket që ka shkuar gjitha një kosisht duke marrë gjithë... E qartë, nuk kemi më kohë Olt në dispozicion të kërkojnë ndjes për ta përmbyllur me dy fjalit fundit. Unë personalisht, pa diskutim pres të paktën që guvernatori o të hiqet ose të dorhiqet, kjo është një neglijencë prej 3-4 vjetësh që ka ardhë për arsye që lidhen me punën e drejt për drejt të guvernatorit. E qartë, falenderoj. Isha me Olti Rrumbullaku, në ekspert pedagog ekonomia, diskutuam për skandalin e vjedhjes të thesarit të shtetit në Bankën e Shqipërisë, sot fiks një muaj pas evidentimit pas zbulimit të këti rasti. Në fund të kësaj bisede shikues të ndëruar nuk kujtoj dhe njëherë, se për të informuar çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit ora.news.tv, aty do të gjeni informacion të bolqëm që updatohet minut pas minuti nga vendi, rajoni dhe bota. Ne bash do të ndajemi këtu, falemderit për vëmendjen.
Alvogen ORS, tableta efervescente për të trajtuar dehidratimin. ORS është pija më e mirë për fëmijë të dehidratuar nga diarrea, të diellat apo temperatura. Shije e këndshme e limonadës, efikase tek të rriturit dhe sidomos tek fëmijët. Pasi ajo I siguron të gjitha kriprat e nevojshme në sasitë e duhura së bashku me ujin. ORS, produkti I sigurt nga kompania amerikane. E gjeni në çdo farmaci. Përfito tani nga super oferta e Digital deri në fund të muajit gusht. Merr Flybox Mini për vetëm 6900 lekë ose Flybox për vetëm 9900 lekë dhe mos humb kohë sepse prej muajit shtator çmimi I tyre do të jetë më I lartë. Të kesh një shtëpi është po aq e rëndësishme sa mbrojtja e saj. Ngjarje si zjarri, përmbytja, tërmetja apo shpërthimi bombulave të gazit në shtëpinë tënde apo të fqinjit janë të përditshme. Siguro shtëpinë tënde për vetëm 20 lekë në ditë dhe rri I qetë. Vetëm tek Sigal Unika Group Austria. Në fillim u shfaq drita. Pastaj Zoti krijoi botën. Ndau tokën nga ujërat dhe I populloi ato me gjallëse. Uji ishte vetë jeta, gjallëria, dinamika dhe freskia. Edhe sot vazhdojnë njësoj. Të paprekura dhe të mbrojtura nga njeriu në shekuj. Këtu, në grykën e Mbikqyrës, këtu është burimi I ujit mirë. Këtu buron Trebeshina, uji mineral natural. Settle down.